nuk dua të hy tani në holsi për të mos I lodhur më shumë ata të cilët na kanë ndjekur në këtë punë edhe duke marrë shënime edhe duke ndihmuar si para ashtu edhe pas si ashtu si ambasadori I shkëlqyer italian në Shqipëri që shpresoj që në fund të misionit të ti mos ta lëri Shqipërinë pa pasaportën shqiptare ashtu siç ka bërë një mik tjetër që sot është në le të themi kështu në shkallët më të në katet më të larta të kësaj ndërtese